është pranverë, heshtja dimrorë është e thyrë. Gjethet e mbërthyra nga ngrica për sëri hapen dhe erezive të ngrota pranverore. Gjelbrimi pushton gjithë sharin. Jeta fillon të tregoj shenjat e para. Kafshët në malin shar ka ako që nuk përmbushin ku orumin biologjik. Këto dhite egra që fshihen në thepisjet më të rezikshme të sharit, janë kafshët më të rezikuara, jo vetëm këtu, por në gjithë teritorin e Ballkanit. Numri i tyre në mënyrë drastike zvoglohet nga gjahu i parregullt. Një shfaqje e pakujdesshme e tyre mund t'u kushtoj jetën, ndërkaq shumë më tepër do t'i kushtoj trashëgimisë natyrore të këtyre maleve.